projekte, do kulturë. Jo, më po çuna. Ço po më. Po më nis më. Je kam gjatë dashë sigurt. Okej më. Po më dashë nga Nigeria më çon Instagram ti. Nis Nigeria. Jo, dashë patrojë, dashë Nigeria ti. Na tash për tallë jemi. Hac. Tu, çe, me dysh, me dysh të. Sa ti jemi më? Vemë sa keni më burr. Ke sigurt më? 5000 lekë. Oh, ç'është sigurt më? Super sigurt më. Kanë 1000 lekë këtu. Sa është? Ah. Ço, vllai. Na sill ta Red Bull ç'o. Red Bull. Ço do çuna më respekto të çuna atë. Sa bek më punë të shepë te ha ta kesh më dal. Ah, hajde këtuar. Hajde do mora me lekë më rrok shpilam ato borxhe, selam. Nuk e bohi më burr, nuk e po, nuk e bom çon mua por s'e po, sa kam sigurt. Mos. Gol! Gol! Bahar, bravo, të tash. Ha bra Luiz. Po ti çfarë më plak si re se ikun e papagujt më burr. A ti më ndalën e bëjë çunë, ngaj ti. Ai, mi spetto tu spet. Lui dur. Na shkojeta bakër kanaçe.